Kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski të hënën në mbrëmje takoi zëvendës presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, me cilin diskutoi rreth zhvillimeve të fundit politike në Maqedoni, si dhe për antarësimin e vendit në NATO dhe BE. Patëm një takim të shkëlqyer dhe miqësor, folën për marrëveshjen politike, për reformat në të gjitha sferat, diskutuan për ekonominë dhe bashkëpunimin ekonomik, diskutuan për sfidat e sigurisë, por edhe për antarësimin e Maqedonisë në NATO dhe BE. Do të vazhdojmë të bashkëpunojmë edhe në të ardhmen me Shtetet e Bashkuara, veçanërisht në fushën e integrimit të Maqedonisë. Ndërsa përkraja e tyre në këtë drejtim do të jetë e rëndësishme për ne, tha Gruevski pas takimit me Biden. Zëvendës presidenti dhe kryeministri Gruevski ranë dakord se është e rëndësishme të vazhdohet me implementimin e marrëveshjes së Përzhinos dhe të punohet në këtë drejtim për të siguruar zgjedhje të besueshme. Zëvendës presidenti amerikan theksoi se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të përkrajnë Maqedoninë në integrimin euroatlantik. Takimi i kryeministrit Gruevski me zëvendës presidentin Biden u realizua me kërkesë të qeverisë së Republikës së Maqedonisë.